Bashkia e Korçës mbyll tregun industrial që funksiononte pranë ish UMB-s, një prej tregjeve më të mëdha prej gati 200 tregtarësh. Kjo në kuadër të masave paraprake që është duke marrë Bashkia e Korçës. Një gjë e tillë është vendosur nga kryetari i Bashkisë së Korçës Sotir Aqfilo pas një takimi që ka pasur me të gjitha strukturat e kësaj bashkie. Në të njëjtën kohë Bashkia ka urdhëruar dezinfektimin e mjeteve të transportit publik, gjë e cila është bërë fakt mbrëmjen e djeshme. Të gjitha autobuzët e transportit publik në qytet kanë kryer dje dezinfektimin e parë dhe pritet që ky dezinfektim të bëhet në mënyrë të herpashershme, ashtu siç pritet të dezinfektohen sistematikisht stacionet e autobusëve dhe vendgrumbullimet e mbetjeve urbane. Dezinfektimi i çerdheve, kopshteve dhe shkollave sipas kryetarit të Bashkisë së Korçës Sotir Aqfilo do të kryhet në një moment të dytë.